Zot Velia, ju kërkoni mandatin e tretë. Çfarë siguri e keni që do arrini ta merrni? Kam sigurinë e dikujt që mendon që puna shpërblehet, kam sigurinë e dikujt që projektet konkrete janë më të mirë se sa dhuna konkrete, dhe kam sigurinë e dikujt që mund të dalim fushat ballë lart dhe të numëroj punët që janë bërë, dhe ndërkohë duhet bëjmë një kontrast me dështimet që kemi përballë. Jemi sot në një situatë ku nuk është puna e numërimit mandateve, është puna e numërimit të projekteve. Edhe për sa kohë që sa u hap aeroporti Kuksit dhe ndërkohë fillon ai i Vlorës, për sa kohë që sa po nënshkrua kontrata për portin e jateve në Durrës, një investim 2 miliard euro, për sa kohë që ne po diskutojmë hapjen e rrugës Arbrit edhe tunelit Llogaras, dhe për sa kohë që edhe vetë Tirana është në mes kantiereve. Ne kemi 40 shkolla në dorë, pra që janë karabinasi. Siç ishte kjo ndërtesë përpara se ju të vini dorë si televizion i ri për ta çuar deri në fund. Kështu që këtu bëhet fjalë për të çuar deri në fund disa kantiere, jo vetëm këto të infrastrukturës, siç është Unaza e Madhe, gjithë rindërtimin në Tiranë, po kryesisht të kësaj betejës që ne kemi me Covidin. Kemi kaluar 300 ca mijë vaksinime, duam të kapim gjysmë milioni në maj, jemi në rrugë të mbarë, dhe unë besoj kontrasti, këtë duhet bëhet qoftë edhe brenda fushatës. Ke një fushatë e cila po respekton rregullat, e cila po flet për gjëra konkrete, e cila po flet për rrogën minimale 400.000 lekë, e cila po flet për taksim 0 deri në 400.000 lekë dhe pastaj progresiv deri në 2 milionë gjys, e cila po flet për pensionin social dhe për një bonus që dhe pensionistët e para 2015-s, pra ata që si kapi reforma, të marrin një bonus që t'ju barazohet pensioni me këta trinj. Këto janë gjëra konkrete. Shtëpitë e rindërtimit janë gjëra konkrete, shkollat janë gjëra konkrete. Kthimi në 96-ën mbi karvane makinash, ku është një, duket si një autosalon lëvizës mobil me 3-4 milion euro pasuri, duke folur për varfrin, unë besoj që është pak një rikthim në të shkuarën. Edhe unë besoj që kontrasti në thelb ky është. Do vazhdojmë për para, apo do kthehemi në vitet 90? Do vazhdojmë me përfundimin e këtyre punëve, apo do risjellim parlament ata që bën Gërdecin, që bën 20 janarin, që avokuan me pasion pro piramidave, dhe njerëz që janë provuar dhe s'të provuar, duke filluar nga kandidatit tyre për kryeministër? Ku jemi këtu? Këtu jemi në FARC. Këtu janë 4 vile. Ende nuk ka një shpjegim se si mund të pasurohet dikush në kulmin e tragjedive, kur njerëzit humbën shtëpitë, kur pandemia ka plojë vendin. Unë besoj që dhe në opozitë, njerëzit duhet drejtojnë me shembull, sepse duke jetuar jetën që predikojnë, atëherë është më e besueshme se do ta bëjnë këtë edhe kur janë qeveri. Por në momentin që në fushat janë duke infektuar dhe në momentin që janë hipur mbi Jeepa, e mbi Range Rovera, e mbi Porsche, e mbi Lamborghini, është një fyre inteligjencës njerëzve të shkojë të gjithë këtë luks, teksa flitet për varfrin që sigurisht ekziston, por adresohet me këto projekte konkrete. Po të ishit në opozit, ka qytetarë do e kishit fushatën? E kemi pasur të tillë. Mbaj mend që kur u përmbyt Vaudejës edhe u hapën digat nga qeveria, jo nga natyra, kur pra vendi kishte fatkeqësi, fillimisht kemi rreshtuar kamionët me ndihmë tek Partia Socialiste, kemi çuar një ndihmë tek njerëzit dhe pastaj kemi thënë si mund të menaxhojmë më mirë, dhe menjëherë sapo kemi ardhur në qeveri, kam qenë ministri i punës dhe çështjeve sociale në atë kohë, kemi bërë kompensimin që nuk bëj për 10 vite. Pra, në opozit fillimisht doshim të shpëtojmë jetë njerëzit, ju kujtohet edhe pamje e famshme, kur Edi Rama shkon në spital dhe të gjithë akuzuan për atë rajin e shpatullëve të Saliut, për ishte një mënyrë për thënë të kalojmë këta hata dhe pastaj të marrin vesh që e bëri djaliut. Kjo është diferenca. Pyeta në fakt për mënyrën e të bërit fushat. Ju kemi parë juve të rreshtuar ashtu në distancë nga njëri tjetri, por ka një tjetër formë të bërit fushat, opozita. Nëse ju do ishit në opozit, kaq të kujdesshëm do ishit për të respektuar rregullat? Një pyetje që më bëri një vëzhgues OSBE-s, që tha duket sikur jeni dy botë ndryshme, pra një botë e cila bën një fushat të ngjashme me vendet e botës së tretë, edhe një botë shumë civile, shumë elegante, shumë e përkohur, në sensin e të kuptuarit të faktit që ky është momenti për tallava. Ky është një moment i vështirë, pra po ndodh një fushat në kohë lufte. Si e till, ky luks i shfrenuar makinash dhe këto episode infektimi masiv, këto disco Covidi janë komplet jashtë logjike, dhe kur tregon që nuk pyet për njerëzit dhe thua njerëzit janë funksion të votës, bën një kontrast me ne që themi jo, është vota në funksion të njerëzve. Vota është mjeti për të përmirësuar jetën e njerëzve. Përfshi këtu dhe shërimin dhe vaksinimin dhe jo infektimin masiv. Ne do kishim bërë po këto fushat dhe me qira fjala, ne këto këndet e fjalës, pra këto rrethët me njerëz ku ti dëgjohesh, ti merresh vesh, ti nuk bërtet, ti nuk xhiron goma, ti nuk i bie Boris, ti nuk lëshon tym nga marmita, ti nuk ndot, po ti komunikon, i kemi pasur historikisht në fushat edhe përpara Covidit.
Zotë Velia, i ndodhë shpesh që politikanët të cilët janë në krye të fushatës të kenë një bindje absolute se do fitojnë. Sa përqind mendoni se do humbisni? Tani, unë këti që thonë politikanët e tjerë, po unë kam pas të bindje në 2013 dhe fituam, e kisha në 2015 kur kandidova vetë dhe fituam, e kisha në 2017 dhe fituam, e kisha në 2019 dhe fituam, kështu që të paktën nëse citohem të gjithë politikanët, dua që të ha buk veç, kur i thonë, sepse jam pytur në këto fushata dhe ka dalë vërtet, kështu që nuk kam asnjë arsye të mos besoj tek fitoria, sepse po luftoj për fitore. Unë nuk jam, po s'jam këtu që të caktoj koeficient bastësh. Ky është sport për parazitët që rrinë dhe smeren me jetë aktive. Për dikë që hyn fush për të fituar, ka përqendruar gjithë energjinë e vet, po shoh sondazhe dhe po të them, në dallim nga të tjerë që thon fitore dhe humbjet i quajnë fitore, dhe vetëm pas 2 vjetësh kujtohen të lënë parlamentin se atëre ju del pia bëhen esëll dhe kuptojnë që kanë humbur. Unë nuk bërtas fitore kur humbas. Unë kam thënë fitore, kam përveshur mëngët për të punuar, edhe kur kam kandiduar vetë, edhe forca që unë përfaqësoj. Sa do të thoja, jeni gati të vini një bast publik që nuk vë bastë. Basha nuk bëhet kryeministër? Shiko, Basha u provua në Bashkinë e Tiranës, edhe ishin 4 vitet ku prona, loci, duke folur me jargonin popullor, pra nuk u rrit vlera pronës, ku plerat u bën mullar në Tiranë, ku i ngeli sahati, ku një mënyra për të mbaruar punë Bashkinë e Tiranës nuk ishte portali apo aplikimet online, po ishte kunati. Mirë keq, unë jo vetëm që s'kam kunat, po në partinë tonë nuk ekziston kjo si fenomen. Pra ti nuk mbaron punë me Edi Ramën duke folur me Dbirin ose me Vllain. Domethënë këtë e pranon dhe kundërshtari unë më i madh. Në atë parti na rezulton që ti duhet kesh akses tek rrethi familjar dhe për sa kohë që ne po flasim për një forcë të gjithë shqiptarëve dhe përballë kemi një parti private, gjasat janë zero presje hiç që Lul Basha të bëhet kryeministër. Në objektiva tuaj, çfarë shifre keni vendosur për numrin e mandateve që prisni të merrni nga Tirana? Kjo është si të pyesësh një ekip që futet në ndeshje sa gola do bëni sot. Sa më shumë. Sa më shumë. Për llogaritjet tuaja. Sa më shumë. Do bëjmë një rekord votash në Tiranë. Edhe thash edhe një herë, kjo është një mënyrë për të shërbyer dhe njerëzit e dinë kur votojnë Partinë Socialiste, vlon puna që të hënë në mëngjes. Dhe nuk fillon pazari për plaçkë dhe gjithë ajo tollovia që ne kemi parë palën tjetër. Kështu që nuk do therret asnjë dash kurban dhe nuk do ngeli sahati i Tiranës. Është e sigurt që do i rikthehemi punës më një herë dhe hëna do jetë një ditë normale ku do vazhdojnë kantieret në Tiranë. Kjo është pak po e sigurt. Një shifër për mandatin e deputetëve që prisni të merrni? Sa më shumë gola që është e mundur në një ndeshje që është një ndeshje jo sporti, dhe s'duhet marrë me sportivitet, por është një ndeshje shumë serioze për të ardhmen e vendit. Nëse ne duam një lider të fortë, ky është Edi Rama, nëse duam një qullac që fle, do më thonë, teksa unë po vija këtu dhe ky është aktiviteti imi tret, eskorta Lul Bashës po shkonte ta zgjonte. Kështu që mjafton vetëm kaq për të kuptuar kush e ka seriozisht betejën për fitore dhe kush duhet ta zgjojnë mes ditës. Do të merrni përgjegjësi politike nëse nuk fitoni, nëse nuk arrini objektivin e vendosur për numrin e mandateve në kryeqytet? Ne nuk do humbasim. Pyetja është sa thellë do jetë fitoria. Dhe për momentin të gjitha sondazhet përfshi dhe të medjave shumë pranë opozitës, të medjas që sponsorizohet nga djali i Berishës, të medjas që është janë gjithë çunat e lapsit që paradite punojnë shqup dhe mbasdite punojnë me Demeksi Media e pavarur, çdo sondazh e nxjerr Partinë Socialiste forcën fituese. Sa fituese, kjo pastaj është detyra jonë edhe popullit që na mbështet. Zoti Veliaj ka pasur një diskutim shumë të madh kur u hartua lista e Tiranës dhe jo vetëm ajo e Tiranës për spostimin në renditje të emrave të vjetër, le të themi të Partisë Socialiste, sikundër është zonja Kodheli, zoti Xhafaj, zoti Pandeli Majko. Pse u sakrifikuan këto figura? Të paktën në pozicionin ku këto personazhe gjenden në listë rrezikojnë edhe mandatin. Nuk ka spostim. Ktu bëhet fjalë për një strategji. Ne duam që të fitojmë apo jo? Dhe në momentin që pala tjetër ulëret, duam ndryshim, dhe sjell një listë të 92-shit, Sali Berisha, 30 vjet në atë listë, Fatmir Mediu, 30 vjet në atë listë, Shpëtimi Drizi, Dashej, Nard Noka, pra të gjitha memet janë bërë bashkë në një listë. Dhe ky s'mund të jetë ndryshim. Patjetër. Kryetari i partisë që s'prodhojnë dot një mandat. Por ajo që jam duke thënë është përballë kësaj, pra dikush që ka celofonin dhe ambalazhin e ndryshimit, po ndërkohë janë të gjithë rraqet e 30 viteve të fundit, do duhet të ishte Partia Socialiste që provon dhe kësaj here që fillimisht ndryshon veten përpara se të ndryshojë vendin. Se me drejt, një njeri thotë orë ndryshim, po pse është Saliu akoma listë? A ky që nga shefi, ky që nga ai që drejton gjithë kukullat edhe kurdis lojën.
kurse Partia Socialiste bëri diçka krejt tjetër, ndryshoi një herë veten për të dhënë një dëshmi që kush ndryshon veten ka fuqi të ndryshojë shoqërinë. Kush nuk ndryshon dot as veten e vet ka pak shanse që të ofrojë shpresë për ndryshim. Kështu që ne patëm një ndryshim të vetes dhe patëm edhe një ndryshim strategjisë. Ajo që mua më rezulton është prej kësaj strategjisë së re, nga numri 1, që është Luleda Boto, deri te Takçami, Tahir Muhedini, i 36-ti po punojnë të gjithë në teren. Nuk më rezulton kështu me Partinë Demokratike. Këta që janë senatorët janë ho-ho, sepse janë në një listë të sigurt, ndërkohë që po mundohet Luli të thyë rekorde me 9 aktivitete në ditë, ku dhe një shtëpiake në shtëpi bën më shumë se 9 gjëra në ditë. Kështu që jemi në një situatë komplet tragjikomike për ata që kemi përballë. Po unë kam mësuar që të punoj bashën time, jo të merrem me bashën e tyre. Dhe në bashën tonë, kur secili ka shatin e vet, dhe secili punon atë rripin e vet tokës, prodhohet më shumë rendiment se sa kur punon vetëm një njeri. Ajo që ndodhen përpara me listat e fiksuara, ishte që njerëzit që ishin ulur në fillim të autobusit Kuçit, e thoshin kjo është e fitume dhe punonin vetëm dy veta në kufi, pra kufiri 18 dhe 19. Sot po punojnë të gjithë. Pse? Sepse brenda partive ne kemi një garë proporcionale, kurse brenda llojit ne kemi një garë majoritare. Pra ka dhe një vlerësim për le themi popularitetin e deputetëve. Për 3 ishte mi që ju përmendët dhe për cilin gëzoj një respekt maksimal, së pari unë besoj që po marr nëse më lejon rastin tuaj. Se punonin këtë televizion apo ishi diku tjetër përpara, apo diku tjetër përpara, dikush që është një person publik ka dhe një logo të veten që është përtej logos të televizionit. Violi ka të vetën, Erjoni ka të vetën si kryetar bashkie, pra edhe nëse ndron një vënd pune, vjen le themi me një audiencë, se vjen me një rjet tëndin që të ka njohur në stacionet e tua. Pra, kur ke qenë ish kryeministër, siç ka bërë Pandi një punë fantastike ato herë që ka qenë, dhe mbahet mend për luftën e Kosovës, dhe sot unë jam gati të vë bas, do jetë një nga njerëzit më popullor të listës së sonë. Bas, në sensin një parashikim për partinë. Ndërkohë e njëjta gjë vlen për dy kolegët që kanë qenë ministra. Kanë bërë një punë fantastike si ministri i drejtësisë dhe ministri e mbrojtjes. Edhe për drejtuar të gjithë bashkëpunimin me NATO, por edhe për drejtuar siç bëri Fatmiri, një operacion shumë të vështirë. Domethënë, sot të heqësh një gjyqtar ose një prokuror, kthehet Tirana përmbys sepse janë si gardë pretoriane e gjithë politikës vjetër. Po të heqësh 200 e 300, pra të bësh një qilizëm të gjithë këtyre që i kishin kthyer gjykatat në ankand. Pra, sa paguan ti kaq, po ti sa paguan kaq, po ti sa paguan kaq. Mirë, kush paguan më shumë ai ka drejt. S'mund të vazhdojë kështu. Ajo që bëri Fatmir ishte një revolucion i vërtet. Tani, këta njerëz që kanë një logo për te partisë, duhet të sillen si baballar të shtëpisë. Krye familjari nuk futet vetë në autobus dhe lë fëmijët jashtë. Mundohet të fusi njëherë të gjithë më doptit përpara se të mbyllet dera. Pra, po bëjmë një strategji ku lista e parë, 12 parët, po përballojnë sfidat aktuale, që është rindërtimi dhe pandemia, duke filluar Luljeta dhe Najada, që kanë qenë ikona dhe ikona frymëzuese kryesisht për të na ruajtur shëndetin mendor, më shumë se sa për të na bërë tamponin apo për të na rregulluar trarët e shtëpisë. Njëherë për të na rregulluar trarët dhe tamponët që kemi në kokë. Dhe pastaj dhe stafi le themi menaxherial i këtyre sfidave, që është ministrja jone e shëndetësisë, ministri i rindërtimit, ministra jone e infrastrukturës, pra Belinda Ogerta Beni, dhe parlamentarët që le themi kanë punuar me aktet normative të këtyre betejave. Në mesfush janë ata që do t'i quaja senatorë, pra janë ata me më shumë eksperiencë që marrin topa nga mbrojtja dhe i çojnë përpara në sulm dhe janë ata që unë besoj. Këta tre kolegë, ndoshta edhe të tjerë do ta thyejnë listën, sepse shoh që kanë shumë popularitet, pra ndaj dhe bëra të parashikim që ju e qytet bast dhe pastaj pjesa e tretë e listës janë promovime. Çuna dhe goca që janë të vetë përmbushur, pra bëjnë diçka në jetë, nuk janë njerëz mbushës topi, siç kemi parë listat e tjera ku ti kap njëri nga rruga pa punë, edhe u prodhuan barceleta pa fund. Jo, këtu janë njerëz të super arrir, të cilët dikush në shoqëri civile, dikush që është kthyer nga jashtë dhe punon në një institucion privat, dikush që vjen edhe nga parti të tjera dhe nuk dua t'i shmangim kësaj, kanë ardhur nga parti të tjera njerëz që bën një zgjedhje mes Shqipërisë dhe partisë. Kur ishte puna për të marrë mandat. Nga LSI-ja, nga PDU-ja, pra njerëz që thanë nuk mundet që për inat të vjerës të flejmë me mullit gjimë, pra nuk duhet për inat të fakti që ne sfitojmë dot, të mos kalojë reforma në drejtësi, të mos kalojë aktet normative që blejnë vaksinat dhe që ndërtojnë shpit. Ky ishte, shko, vendimet e vështira i dalojnë njerëzit, se në ditë mira je shok me të gjithë. Në ditë vështira ti kupton kush është realisht njeri me taban dhe thot para se ti shkojë nga mbrapa,
se kur ikën Luli dhe Mona nga parlamenti, shkojnë në Lalës ose në Lundër. Kurse kur ikën dikush që ka një vot dhe ajo vot sill vaksinën dhe sill ndërtimin, bëhet fjalë për ata njerëz që nuk kanë nënt banjo për nënt mace. Bëhet fjalë për ata që s'kan një çati mbi kokë, kemi qenë bashk një herë në Farc, të njerëzve që ishin çate, por sot janë në një shtëpi shumë të bukur. Edhe shumë të nuk është me nënt banjo për nënt mace sigurisht, por është një shtëpi që ka një banjo, por ka edhe tre dhoma kuzhinë ku jetojnë njerëz prej vërteti. Dhe për këta deputet që i morën këto vendime të vështira dhe thanë duhet të jemi pjesë një skuadre që patjetër ka logon e PS-s, por është më shumë skuadra përfaqësuese e Shqipërisë, ne kemi thënë patjetër. Do është një moment që ata të kontribuojnë në listë duke shtyrë përpara nga mbrojtja në mes fushkës senatorë dhe pastaj ke fronti i parë ku ne shënojmë patjetër. Për ju që jeni angazhuar me përgjegjësi politike në këto zgjedhje, mendoni se puna në bashki, të cilën ju e drejtoni, ndikon në rezultatin e Partisë Socialiste? Shiko, pushteti, nëse është bashki ose është qeveri, është një mjet, nuk është qëllim vetvete. Se ne e pam ata që e kishin qëllim vetvete, pra e humbën me 10 vota, bën çmos me akrobacie, duke filluar nga Aristani, Mavria që sot s'është as në listë, deri ka ata gjyqtarë që i përlau vetingu të gjithë, për të treguar çfarë integriteti moral kishin ato institucione që e trajtuan marrjen e pushtetit si qëllim vetvete. Ja e morë bashkinë. Po përsa kohë që është qëllim vetvete dhe e morë, atëherë mbaroi qëllimi. Pra mbas thërjes së Dashit dhe ngjecjes së Hatit mbaroi qëllimi, supunuan Bashki Tiranës. Dhe ai trami përveç se në formë lodrash dhe rendrash nuk erdhi kur në Tiranë. Unë këtu s'erdha me tram. Kur pushteti, bashkia, qeveria është mjet me cilin ti shërben, atëherë ky mjet i përdorur në të mirë publike sigurisht që sjell një rezultat. Do unë shpresoj që qytetarët e Tiranës do kuptojnë sa e rëndësishme është kjo sinergji mes qeverisë së Tiranës dhe bashkisë që drejtojmë ne. Ju kujtoj rastet kur me matrapik u prish mbi kalimi Kezoguizi, që ishte një shpërdorim i jashtëzakonshëm, edhe një sabotim i punëve të qytetit. Pastaj mbajmë mend rastin tjetër kur Luli erdhi në bashki, pra fillimisht kur erdhi Saliu në qeveri prish Zogunezi, pastaj kur erdhi Luli prishi sheshin Skënderbej. Pash reklamën e fundit Lulit, duke shumë bukur Luli në reklamë të sheshit Skënderbej. Tek ai sheshi që përpara ishte si kartodrom dhe që po të bënte reklam do kishte përpirë një nga militantët e vet me xhipin e ratës. Po fakti që sheshi ishte bukur dhe kishte një karusel, edhe ishin mbjell pemë në shesh, do të thon fakti që gjithë opozita kanë sfond o pazarin e ri, o liqenin, edhe teksa flet për varfrin mbi nga xhami një lambo, unë sigurisht që vë buzën gaz dhe them sa mirë që ky vend është bërë një sfond i bukur edhe për reklamat e tyre. Në Tiranë ka padyshim dhe ju jeni informuar për këtë, ka njerëz të cilët nuk e pëlqejnë punën e bashkisë, po ashtu që nuk kanë edhe ndonjë simpati, le të themi, për ju si personazh. Ndikon kjo në votën për Partinë Socialiste? Është kjo një vot kundër për Partinë Socialiste? Ka dhe njerëz që nuk e shikojnë televizionin tuaj edhe që preferojnë një gazetare tjetër. Demokracia vjen me këtë çmim. Ky nuk është një konkurs bukurie. Por ajo që dua t'i them dhe atyre që ndoshta militantizmi ju ka errur syt, është të marrin në telefon një kompani imobiliare dhe t'ju thotë sa vlente shtëpia e tyre në 2015-ën dhe sa vlen shtëpia e tyre sot. Dhe përgjigjja që do marrën është që shtëpia sot e kujdo, mesatarisht në Tiranë vlen 70% më shumë se ç'vlente në 2015-ën. Pra, dhe kundërshtari më i madh, që mund të ketë kaluar 6 vitet e fundit vetëm duke sharë non-stop në Facebook e në portale, është bërë më i pasur sot tek shtëpia vet, pa lëvizur asnjë metër nga shtëpia. Pra, vetëm duke ndëjtur mbi ekranet dhe duke sharë, është bërë më i pasur sot se ç'ishte në 2015-ën. Nëse përgjigja që merr është që po shtëpia jote të vlen më shumë tani që qyteti pastrohet, që qyteti ndriçohet, që qyteti ka vizime, që qyteti po ka këto unazën e madhe. Nëse është kjo përgjigja, unë jam i lumtur me kaq, nuk ka nevojë të më pëlqej. Ama vlen edhe shumë më shumë të blesh një shtëpi sot. Absolutisht. Dhe kjo është arsye pse Bashkia e Tiranës i jep 1000 kredi të buta për të gjithë çiftet e reja, për t'u dhënë një mundësi që të marrin shtëpinë e tyre të parë pa interes. Pra, në vend që të paguajnë qiran çdo muaj, pra 1000 familje i ndihmon Bashkia e Tiranës. Do thuash ti e bëri dhe Luli, patjetër, e bëri vetëm një herë me lekë të buxhetit të shtetit dhe mori shtëpi Eno Bozdo dhe Ert Bylykbash. Pra morën shtëpi ministrat, zëvendës ministrat, deputetët dhe drejtorët e përgjithshëm. Pra për Partinë Demokratike shtres në nevojë, është dikush që ka rrogën 2-3 milion lekë. Është nonsense. Domethënë, është si ata që u munduan që për një javë na thoshin që shtres në nevojë ishte stresi që kishte kap kontrollorët nga 5 milion lekë.
prandaj quhet Parti Socialiste, se është e 97% popullsisë që e ka rrogën 9-2 milionë gjys. Ata që janë partia e oligarkëve, që shpiti kanë me oligarkët, që Shqipërinë e njohin si një tranzit mes Lundrës dhe Lalzit, ata do duhet që ta pranojnë këtë realitet edhe të kuptojnë që ka më shumë Shqipëri se sa Lalz dhe Lundër. Është dhe kjo pjesa në mes ku jetojnë njerëzit prej vërteti, që ka nevojë për këto kredit buta. Po di të them që me këtë ritëm ne vetëm në Bashkinë Tiranës kemi dhënë disa mijë kredit buta. Ndërkohë që partia që ja jepte këto deputetëve dhe drejtorëve dhe ministrave, prodhoi një fiasko dhe në të vetmin rast që kishte një program social. Ju kujtoj për sa i përket programeve sociale kur kam ardhur ministri, 6 muaj si ishte paguar ndihma ekonomike. Sot diskutohet fare pagesa, sot diskutohet që është dyfishuar në janar dhe si do të arrisim akoma më shumë. Nuk ishte paguar 6 muaj pagesa aftësisë kufizuar. Ju kujtohen ata me karrige me rrota, keni bërë shumë kronika atëherë. 6 muaj vinin përpara kryeministrisë sepse ishin shpenzuar për fushat. Sot as nuk diskutohet, vonohet 6 minuta, jo 6 muaj pagesa e invaliditetit. Atëherë diskutohej që në 30 vite ishin dhënë vetëm një këst i të përndjekurve. Gjëja e parë që bëran ministri të 7 këstet. Jo po pyetjes ajo jo, po këta si janë tuaj, si kanë votuar, si u pëlqen, nuk kanë rëndësi fare, ju takon me ligj, po 7 këstet. Dhe unë besoj që diferencën në finale nuk e bëjnë pëlqimet, unë s'kam dalë të përdhëndër, as nuk po kërkoj nuse. Jam kryetari bashkisë, duhet marr vendime të vështira, diku do prishet një shtëpi për sakoqë kompensohet se do bëhet unaza dhe nuk mund të bllokohet 3 vite. Dhe më rezulton që edhe demokratia më i madh që ndoshta na ka inat, me sa duket më inat kishte ato të partisë vet që organizonte bllokime dhe se vun fare për deputet, se kryetarin e bashkisë që në fund ditës do thotë inat e kanë, po hakun si ha dot se u bë kjo rruga më në fund. Ju sa para po shpenzoni për fushat? Zero. Do të thonë ajo që ne kemi është një buxhet në unë s'kam bërë as këto reklama të Facebook-s, çuditërat. Kemi këto me grupime të vogla me pak veta, sigurisht duke respektuar rregullat e Covid-it, pra duke bërë në natyrë nëse janë më shumë se 10 veta ose pa kaluar 10-12 veta, dhe fushatat janë decentralizuar tek secili deputet. Pra unë si kryetar bashkie thjesht shkoj në eventet e tyre dhe secili deputet në ditën e fundit do duhet që të bëjë një raportim se do auditohen secili prej tyre. Por që kjo është ndoshta fushata më low cost në histori, kjo është pak po e sigurt. Velia, i përfaqësuesit e Partisë Socialiste ka një pyetje të cilës nuk i përgjigjen kurrë dhe është ajo referuar dorëheqjes. Nëse Partia Socialiste humbet në zgjedhjet e 25 prillit, çfarë ndodh me këtë forcë politike? Çfarë ndodh me kryetarin Rama, me kryeministrin Rama? Çfarë ndodh personalisht me ju si drejtues politik i fushatës së kryeqytetit, por edhe me drejtuesit e tjerë të fushatës në përqarqe? Duket sikur institucioni i dorëheqjes nuk ekziston fare brenda forcës politike që ju përfaqësoni. Nuk më rezulton kështu, më rezulton që Fatos Nano iku dhe iku prej vërteti. Nuk iku dhe u fshen Lalz dhe vazhdoi nga Facebooku dhe tani komandon gjithçka. Pra, që vetëm ai, një. Një sekond. Po ai ishte kryetar. Tani ky është ky tjetri që ka fitu. Kurse na rezulton që Lul Basha humbi 2015, se 2013 humbi Saliu. Humbi 2017, humbi 2019. Pra më duket që vetëm një parti humbet 3 herë dhe s'ka lviz nga vendi. Ndërkohë që kjo partia që ka fitu 3 herë, për çfarë duhet t'japi dorëheqjen? Kështu që për gjitha këto arsye, do duhet pyesni ata që mosdhënien e dorëheqjes e kanë kthyer në institucion dhe jo ne që realisht kemi bërë një tranzicion nga ata që e themeluan partinë tek Edi Rama që e riformatoi dhe e rihapi partinë. Pra nëse Partia Socialiste i humbet zgjedhjet, nuk ka asnjë ndryshim. Unë nuk do vazhdoj më si drejtues politik se s'bën sens nëse ne nuk dalim forcë e parë në Tiranë, por ajo që them është ne do dalim forcë e parë në Tiranë dhe këtu pyetja është sa thellë do fitojmë dhe jo a do jemi të dytë apo të tretën, se kjo as nuk diskutohet fare. Televizioni ynë pak ditë më parë publikoi të dhënat e dosjes së biznesmenit italian Francesco Beghetti për atë vendim që është dhënë për një gjob për 110 milion eurosh për që normalisht do paguajnë qytetarët shqiptar. Keni një opinion për këtë? Keni një koment? Së pari, kjo është një betejë që vazhdon. Është një betejë që po apilohet. Ne kemi fituar 3 nga 4 betejat. Kjo është vetëm një prej tyre. Për sakoqë që kemi fituar 3 nga 4 dhe jemi në proces të kësaj, do duhet të shkojmë deri në fund kësaj betejë. Përfitej edhe emri juaj në këtë dosje. Shiko, për flitje emri im, Roosevelti thoshte njerëzit duhen gjykuar jo nga armiqtë që kanë, por nga armiqtë që kanë. Kështu që nëse unë përflitem aty, unë jam krenar që kam armik Beketin, sepse që ku kam qenë aktivist, mendoja që një mafioz i plerave që kishte një lajm, kishte një nam në Itali si delinkuenti më i madh i plerave në vende më të varfra, është armiku im. Do ishte, do më vinte turp të ishte miku im, dhe du t'ju vit turp atyre gazetarve që e mbrojnë dhe që i gëzojnë faktit që me parat e plerave apo me spekulimet
gjyqësore, pra pa në i pun të ndeshme, po vetëm duke bërë gjyqe, për kontrata si ajo e Kalivaçit që su prodhuan kur në realitet. Kështu që unë thash si Roosevelti, duhet gjykojmë nga armiqë që kam. Unë jam krenar që kam armik Beketi. Unë jam krenar që një tjetër pronar televizioni, që është një trafikant droge me 100 emra, edhe një konsul klon, është armiku im. Do ishte të mërë, ishte miku im. Pra unë do kisha turp, në qofë se një trafikant droge me televizion, do ishte mik. Po në momentin që unë kam bërë armiqtë dur, do duhet vlerësohem si, do është nga ta pak politikan që është gati të bëj beteja. Përse unë nuk e di se si mbyllet goja dhe Beketit edhe të gjithë trafikantëve drogës me televizion. Jepu tenderat, shtriu barkas, jepu lejet, po përsa kohë që janë të implikuar dhe përsa kohë që janë me priardje kriminale dhe përsa kohë që e përdorin median e tyre si një lev për të marë fondet pamerituara, për të hyrë në gara që nuk kualifikohen dhe për të ushtruar presion, unë jam krenar për armiqtë që kam, përfshi dhe këta pseudoanalistët që jetojnë me oligarkët, paradit e shajnë oligarkët dhe ndërzejnë të gjithë miletin duke i thënë, ja këtu jemi ke tegu, duke ju thënë do shkojmë dhe do pushtojmë dyqanet e qendra tregtare, ditën janë natën janë ke sqetulla e tyre, si metaforikisht, sa ty banojnë, si dhe fizikisht, se drekat e darkat më ata i hanë, pra ndaj propozimi Lulit është ta qojmë nga 15-9% taksën për milionerët, dhe nga 0, t'ja bëjmë 9% kameramanit, recepcionistës dhe rojës e pastruses ke televizioni juaj. Kështu që unë jam njeriu më krenar që kam bërë armiqtë e duhur. Njerëzit që për mendimin tim i kanë bërë më shumë dëm këtij vendi edhe se politikanët. Pra ato lekët që do i paguajmë? Nuk do paguajmë asgjë për sa kohë që jemi në betejë. Dhe më rezulton që kemi fituar 3 nga 4. Dhe kush gëzohet kur humbet Shqipëria, do duhet skuqet. Përdorimi të dhënave personale të qytetarëve, janë mbushur rrjetet sociale, janë mbushur mediat me ankesat e qytetarëve se të dhënat e tyre po përdoren dhe pikërisht Partia Socialiste akuzohet për këtë. Keni ju një mendim se çfarë po ndodh dhe pse po përdoren të dhënat tona? Kam një mendim, po krijohet një alibi për humbjen e zgjedhjeve të PD-s. Kjo është pak po e sigurt. Si po krijohet një alibi? Ta shpjegoj. Si e mendoj unë, po të shpjegoj si e mendoj. Unë e mendoj kështu. Që Partia Socialiste, por dhe Partia Demokratike dhe LSI dhe gjithë partitë e vogla kanë databaza, quhet canvassing. Canvassing do të thotë kontakti der më der me çdo person të listës zgjedhjeve, pyetje për ta, interesim rreth tyre, kush është i lëkundur që ka nevojë të dëgjojë më shumë, kush është super militant dhe aktivist që do të vinë në çdo aktivitet. Pra, canvassing e bën çdo parti. Ne nuk kemi në Partinë Socialiste një databazë me numrat e identitetit. Po ta them edhe një herë, ne nuk kemi. Pra qartazi, dikush, një afër para zgjedhjeve, ka miksuar dy databaza. Pra kanë vjedhur databazën numrave të identitetit dhe kanë miksuar me këtë të patronazhimit tonë. Ne jemi krenar për patronazhimin, jemi krenar për punën kapilare, nuk kemi pik lidhje me koktejlin që është bërë dy databazave. Për sa kohë që ne themi të vi prokuroria dhe inkurajojmë ta hetoj, dhe për sa kohë që këta që me demek duan na ruajnë identitetin, refuzojnë të bashkëpunojnë me prokurorinë, ti praktikisht e kupton ku flet lepuri. Pra këta që janë gati të futen se portalet e databazave, Lapsi me shok, Syri me shok, portali i Zenit dhe portali i Lulit, ku për të futur në familjet tona se kanë fare problem. Dhe kur ti thua, "Po mirë, ma jep databazën që të fusim në burg, kush e ka bërë këtë punë?" Jo, thot nuk ta jap. E pa tërë këtu ka diçka për të fshehur. Pra ti vet je aq i ndyrë sa i futesh njerëzve në të gjitha skutat e jetës tyre. Dhe ndërkohë akuzon të tjerë për diçka që ti e di që nuk ekziston. Kemi patronazhim patjetër. Edhe unë e di kush është ke pallati im, pak a shumë si votojnë, patjetër që do t'ju çojë një mesazh. Patjetër që Gaspajs do t'ju çojë një mesazh, e them Lari do ikim të votojmë dhe patjetër komshiu tri poshtë do t'ju çojë një mesazh. O mik, është ditë shumë e rëndësishme. Do e vlerësoja shumë nëse na jepni mbështetje, po shko voto. Kjo është një detyrë qytetare që do ta bëjnë të gjithë. Patronazhisti është edhe më shumë se sa një qytetar, pra është një aktivist që e bën këtë. Databaza jon nuk ka numrat ID-s dhe ata që kanë miksuar databazën pra listën e zgjedhësve duke i futur numrat ID-s dhe nuk bashkëpunojnë me drejtsinë, do të thotë që kanë diçka për të fshehur. Kanë diçka që ju djeg. Sa patronazhist ka në Tiranë? Qindra, dhe duhet të ketë mira në fakt. Unë jam i pakënaqur, duhet të kemi më shumë njerëz që e marrin politikën me shumë pasion dhe me shumë zell, se po nuk e morë politikën dhe po nuk bëre llogaritë të familjes tënde, kush e pastron qytetin më mirë? Kush po ndërton një shkollë që fëmijët mësojnë kodim? Kush po sigurohet që çerdhet dhe kopshtet sot janë më të lakmueshme? Kush po bën gjithë këto punë? Atëherë politika bie në duart njerëzve që
Jo gjithmonë i kanë marrë gjërat për mirë. Edhe ajo që na ndodhi në Tiranë, pra ajo lloj lemze 4 vjeçare që zuri Tiranën ato 4 vite kush ndodhi asgjë, ishte edhe për njerëzve që thanë, "Mama, se ky e ka të fituar, ka punuar kaq shumë për Tiranën." Po pra, po 10 vota këtu, 10 vota atje, 10 vota atje, siç thotë Berdrenika ke prefekti, nuk janë më të çelta, pse çdo vot vlen dhe fakti që në Tiranë ne Bashkinë e Tiranës në 2011 ne fituam për 10 vota. Dhe ndodhja e çudia në gjykat, apo fakti që mandatin e 18 në Tiranë e morëm për 26 vota, do thotë që çdo vot vlen. Kështu që unë doja të kisha më shumë patronazhist dhe më pak analist kodrave të lundrës që spekulojnë dhe po krijojnë një alibi për ditën mbas zgjedhjeve. Unë besoj që Lulbasha ka një skuadër për ditën mbas zgjedhjeve, sa askush aty s'do ta sfidoj për të mos dhënë dorëheqje. Ka një program për ditën mbas zgjedhjeve, se fakti që s'përmend pandeminë dhe tërmetin asnjë rresht, do thotë që ai vet nuk beson që do fitojë, se ndryshe do i kishte në program dy gjërat më të rëndësishme, por unë them që tani ka dhe alibin për pas zgjedhjeve. Dhe do thotë humba se këta janë me patronazhist. E kanë dhe ata, na merr call centeri të gjithëve për ditë, thjesht ne jemi më efikas. Dhe unë besoj që ne do fitojmë fort. Dhe ata kanë alibin e radhës, programin e munguar, kanë dhe një skuadër që nuk do e sfidoj kur Lulin, dhe të vazhdoj të vegjetoj dhe 4 vite tjera. Ju i quani patronazhist, po njerëzit në rrjetet sociale po i etiketojnë si spion. Është puna e atyre militantëve, nëse janë spionë të gjithë demokratët që zgjodhën Joe Bidenin, dhe nëse janë fuksa të gjithë ata që zgjodhën François Hollande dhe që e kanë çuar në nivel arti patronazhimin, po të jap dy raste që njoh personalisht. Në dy histori të super suksesshme. Në Francë, ata arritën trokisin në 5 milion dyer. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka pasur thuajse 80 milion vota për Biden, një rekord. Si u bë canvassing. I ftoj të gjithë ta lexojnë, pra është një skaner kapilar i territorit ku ka njerëz, ku ti troket nder, ku ti mbledh informacion dhe ku ti ke fuqinë mobilizuese. Kush ndjehet inferior dhe do t'i vër nofka apo do të gjej alibi, është problemi i tyre. Në të hënën do flasim për fitore, nuk do flasim për i bëm me trokitje dyesh dhe patronazhist apo i bëm me sisteme digjitale të kunatit që qartazi kanë që një dështim spektakolar dhe do të gjoni më shumë për këtë. Në fakt, nuk na kanë trokitur në derë, po na marrin telefon. Pjesë e patronazhimit digital, në momentin që s't kanë gjetur në shtëpi, do të marrin telefonin dhe thonë si e, çfarë mendimi e ke? Ku gjend numërimi i telefonit? Si u gjend? Në një nga intervistat që ke pas me një në lagje, kur të kanë ardhur për të pyetur për programin, kur të kanë ardhur për të pyetur për administrimin e pallatit. Pra, për sa kohë që ai është një komshi i cili të ka në lagje, pra nuk vjen një alien nga diku tjetër dhe të merr në telefon, më duket më së normale. Për sa kohë që ty të marrin kompanitë që shesin hekur edhe që shesin makarona dhe që shesin llastiqe për gjimnastik, pse s'po të merr ka administratori pallatit ose një kontakt i lagjes tënde për të pyetur çfarë mendimi ke për politikën. Dhe as se kam kur kam marrë edhe nga Partia Demokratike telefonata apo dhe urime për ditëlindje, ata duan të shohin të vdekur, jo më të murojnë ditëlindjen. Se kam bërë kur të pyetje sepse e di që për sa kohë që më merr njëri që shet hekur edhe lavatriçe, në një database numri im është referuar. Kështu që për sa kohë që një komshi ose një kolege të ka referuar që kjo goca është e lëkundur dhe potencialisht hap pyk, mund të flitet me të, pse jo?